Jemi te Lux Box për të nxjerrë trupin ose për të bërë gol. Është vetë shërbim, është super ambient. Tani është te liqeni artificial, te pallatet e reja, po të brenda për piacere. Këtu është makinaria. S'ke nevojë të për recepcion sepse këtu paguan, paguash cash, me kart, me të gjitha opsioni këtu, pastaj kemi edhe boxi. Kemi edhe boxi që kemi marrë falë. Nëse ti bën paguan një abone mujor, boxin mund të ta japim pa lekë. Është super, super. Ja ku është gati. Jemi gati për të nxjerrë trupin. Hajde me mua. Hajde, Suze. Jemi te VIP room. Sa bukur është? Ka lezet. Futu brenda, hajde. Hajde të kënaqemi. Miru pafshim. Po sa po nxiva për 15 minuta. Më janë makineritë e fundit, është liqeni, mos harroni dhe pallatet e reja, po janë bërë kompleksi i ri. E përveç tyre, keni numrin e telefonit ose kontaktoni ke DM-ja te faqja e Luxit. Ju dua fort.